Late Night Show. Me kapele e karrocieri, me xhaket milioneri, e nda caksi cigane, ka shpirt i shpirt xhanan. Vox pove dhe vivit, vox pove dhe vivit, rrugve Tiranës e rikthehemi. Late Night Show. A keni lek për pushime këtë vit? Urdo? A keni lek për pushime këtë vit? Pushime? Po sa tjek kjo qeveri s'ka lek ti? E kam om si si. A keni lek për pushime këtë vit? Po. Po. Aha. A motra ime për shumë është pensioniste me një pension të vogël që nuk arrin pensioni për të dufryer, për të vajtur në plazh ose për të vajtur në një tek njerëzit e tu për t'i takuar. Kemi. Vallaj, keq është me thonë drejtën. Jo, s'kam punuar këtë vit. Kishë me të vitin tjetër. Kemi lek për pushime dhe për me kredi. Ku të bëj pushime? Në plazh kërka, të shi janë të arunë nga Preshkopia. Kam qenë në Lish, 10 bëra gjë Lishën, edhe erë të shiktoj të shkoj të vizitoj edhe fëmijët që kam atje. Në këtë rrugë, more këtë ujnë është nga Lisha, për të aprovuar këto fëmijët që janë këtu, edhe bëjnë edhe ato, dhe më të në Lishë për një. Jemi pa punë, edhe ndimin ekonomike na i kanë hequr. Mua nuk më del të haj bukë, jam me dy jetime, një fëmijë të smur invalid. Kështu nuk kam kushte. Amone. Tu popull është rreth gati tuke përfundimit të jetës tyre, komplet. No. Pa punë, po, pa pension, po. Se kam moshën të mamë dhe ndaj. Kjo është qeveria e sotshme. Në fakt i kam prenotuar pushimet. A, lek për pushime? Sa dush më, faleminderit. Unë njerë nuk jetoj këtu. Unë nuk jetoj këtu dhe gjëndjen komplet nuk e di. Këtu, gjindemi, unë jetoj në Itali, kam ardhur me burin dhe ndihem shumë mirë të në Tiran. Tirana është bërë shumë e bukur, e mrekullushme. Sinda koj Tiranës ka bërë një punë të mrekullushme. Vetëm këto ditë them, nuk e di do bëhen votime, datën 30 do bëhen, s'do bëhen. Do lëviz nga Shqipëria, s'kam, pa punë, kam 6 muaj pa punë. Jo. Ku di gjej? Pa fare, mos u merr me atë punë. kemi. Mos u merr me këto gjëna. Vetëm se ti hengre, ti vove, ti beratë, ti berekte, 500 maskallaqe, të zezat, barda, këto dëgjon në parlament, këto dëgjon atje, për popullë zgjirit asë njerit të të rej, kam pa buki, kam pa pensioni, kam pa letë. Okej. Late Night Show! Late Night Show! Mirë, ai vjen për herë të dytë si rrallë herë për këtë sezon, në fakt ka qenë herë e parë ka ardhur Bojken, më duket, dy herë, po, nga që punon shumë. Vjen për herë të dytë pas Bokullit, themi, në këtë sezon, dhe kjo mua më pëlqen shumë, sepse ai popunon, dhe popunon shumë. Është i voskër, ju e mbani mend denarin, 16 vjeç e pak muaj tashi, pra nuk kam ndryshuar shumë. Vjen në produksion të ri Fringo, dhe nuk di se ç'do bëj këtë verë, është çmendur Enari, bashkë me mua, jemi çmendur të dy. Enar, nuk ja them edhe Ilmiu mbi emrin, me që ka qenë thjesht Enar in the house, mi mbroma. Je bërë pak takër ligë, në pak. Në? Në pak. Si jo më, ju fut, i lezetoj jo më beti media se gjëra, kështu të shi? A më në fillim që ishe ndrojtur, e. Ku jam? Si. Si ke qëmë? Mirë, ti. Prisa që t'ishe me një kapele, sot? Jo. Shumë bukur, kështu. Jesë bukur ruar, që kam dohë, mos kërë në dashni, jo? Jo, me, mashallah. Si mashallah? Mashallah që mësë bukur ruar, ja shumë sush. Jo, nuk rame, ja, preku, bërë gjëra, ja, bërë gjithë të.
si zi shqiptare. Më kushtë e kërëndash një, e? Jo, jo. E mi vogële koma. Si më, kur ka bosha, dashurje ka moshtë atjo? Pa, më. Sa i e kërështë, e, mirë, po mos u talë shumë e goza, dhe? Jo. Na pak. Na pak. Di unë ca histori, më, përse edhe e në fundi deklarohi që kishe tre paralel, to. Vazhdojnë tre, apo, marri më dhe po jo, pa kam tre në paralel, dhe zi e dhe me njërë, jam bo tre, janë shtuar, apo jam paksuar? Jo, e thamë si ishi media. A, shef, shef, si ishi media, jo është do gjithë që të thujet media. Dhe në prishës pun tani? Jo, jo. Dhe në prishës, okej. Jo, më ta, mos shi me o të sy të egrë, ara. A, okej. Më fu dhe frikët, pipa ku i se të shof me emocione. E narë, ti këtë e shtonë në studio, sepse ka vetë në pak orë, do më thënë, në faktë është kënga jote e tretë, por e dyta me klip. Po. Ja, kështu i bie. Po. Dhe unë që bëjë se kur nuk di gjë, ndërkohë që unë punoj me narë, në kuptoj kjo e fort a fare. A, ti s'di gjë, ndërkohë unë ja për këngën, dhe më tërë. Po. Bastard fare dhe unë. Klipi jote i parë vjen si këngëtar ishte një sukses, në faktë, sepse ato klikime nuk janë ato milionat që ne imi mësuar, por ato milionat e dim që janë të blera. Po, klipe, videoklipi, çdo gjë është real, nuk është... Çdo gjë real dhe s'kemi pse... Se ti ndysim duar le temi me blerë me gjëra. Jo, ti në fakt e thua edhe në tekstin e këngës tek klipi i dytë. Nuk e dua një karrierë të qenit fake. Nuk i dua as likime të blerë me lek. Kështu që kam bë, kam bë vet. Sigurisht pa më të mirët. Ja, ja, bë, nuk do isha vet. Do të drukje laj tash. Tota ishë reale, këto e tha, më thuaj pak a i e knashur si kanë shkuar gjërë dhe tash, po reale në fare, se pos mi the reale, do t'i nëzirë unë. Okej. Këdhe, do më thuaj, kënajësit e pa kënajësit, le të themi. Kënajësit nuk kam. Këse, bashkë edhe zihemi, do njëherë. Mirë. Po, nuk kuadrë të punës. Po, e kërkom punë. Se nare ka pa kokën në këshu. Êshtë në monsha. E nare, e di unë se janë profesionistë, kjo gjëhe duhet jetë kështu. Jo, më thotë po një këshu për përmbullim kotë, pasaj në thotë prapë, jo, e duha kështu. Dhe në fund fare bëjmë si që duham të dy, e? Po, oke. Ty e shefi e ty. Jo, jo, po, shefi jemi të dy, se në fund fare, pasaj rezikojë se është fityra jote. Po, mirë. Në qofë se ti si i knaqër me atë gjënë, që që ti s'po e bëm për halë të gjënë? Jo, po e bëm për qefë, së është. Po e bëm për qefë, po kisë metë për pak kohë, duhet në dalin e ca petla dhe ca lekse. E kuptam, duhet në fituar, dhe kjo gjë vetëm fituar. Po nuk punove. Me bo, po... Pa ti dhe që ka punë, se i e vetëm të fillim. Unë sa jërë ta kam thënë që ti ke veshur vetëm qorapën e majtë. E djatën e koma nuk kam gjetur, e? Vishën qorapët, vishën... Apo vishën brekë. Sa më blëmë? Ato i këtë veshur, e lëmë. Kënka jote e reti lojë Thanks God, unë mendoj që në të ndjekën dhe pasaj të këthejmi në studio. Oke. O, sa me qefi kam punuar edhe unë klipin, bashkë me Vivin, bashkë me Visin. Late Night Show! Bravo, Plak, suksese. Ta shi, është kjo pytja klishe, ta shi. Më thuaj pak, më folë për autor të këngës, klipit. Autori Koka, i parë e ti. Koka? Koka, parë e ti. Pra për kemi Indrin, Bulzën. Kemi Vin Smokerin. Vin Smokerin, Bulzën. Kemi Visin. Në montaj, në kamera. Visi. Je zi me visi këto kose, qa keme visin? Zitë smice. Jo, nuk kam gjohë me visi. Êshtë i mirë shumë visi, më burë edhe ti dhe që posë nga që është periullë, dhe është në drojë gjahë, ku këtë dionë, se jemi mirë. Êshtë mosha edhe ime që fluturoj pak. A, je koshien pak për t'i gjënë. Po, ja. Ja, ja, mos më shimë sytë dhe ma thu edhe njërë t'i gjënë. Êshtë mosha ma përserit atë që pëse? Êshtë mosha, që t'kanë thë 100 mjëherë që ora, me duar në gjepa rrisi superstar me pjesën tjetër, pasaj merë mund me gjithë stafin. Robi lindë më bu nuk bëhet, po. Jo, jo, Robi edhe bëhet, pa tjetër që bëhet. Ti do mësosh nga mua, nga tjetëri, nga tjetëri, si t'mirat, si t'qijat. Pasaj në fund fare ti do i seleksionosh vetë. Okej. Ta përmë të. Edhe i leksion moralit dhogullë. Bëm. Thanks God, më thuaj pak kujt, a i minjon zotit? Jam shumë minjon zotit. Falti jam këtu ku jam. Po, edhe falteje. E lërë mua të ashtë, se unë të ashtë që përmerem, shof diçka, po jo, shof diçka që të përmerem, se ndryshë... Po mi, okej, më ke përkrat gjithë sekund. Edhe me punën të ndë. Dhe do bëjmë gjëra shumë të mdhaja, më të bukra. Je besimtar, po më thua. Po, besoj shumë zotë. Edhe tek emisioni parë që kam bo, e kam thonë gjithmonë, në më thë zotin e përmen, kuda që jam.
Shumë mirë. Në të dyja këngën në fakt, duke që je shumë romantik. Po, në të vërtetë je romantik shumë në jetën reale? Në videoklip nuk jam edhe aq shumë romantik, në jetën reale jam shumë romantik. Në tekste flasim, në jetën reale ti je shumë romantik, më thua. Po, në jetën reale jam shumë romantik. Ashtu, ëh? Po. Të tipit i çoni i dhuron ndaj trëndafil, ndaj gjë, i bën këto gjëset? Po, i bën. Ashtu, ëh? Në vdesë ndaj fare. Bravo, janë të paktë, aq më tepër çunat, tash që ti je çunat romantik. A, kështu më mirë. Jo, ëh. Po. Me ato tre prap. Jo. Po si ja bën? Prandaj ke bën skonto për trëndafilat, shkon mbi tre trëndafilat janë marrë. Po, je marrë ofert. Po. Çfarë bën të marrin shpirtin? Për kë? Për femrat. Po prandaj bëhesh romantike. A je ndë? A ja dedikon specifikisht dikujt vargjet në këngë apo thjesht është i punë e përbashkët që ne kemi bërë në studio dhe... Po, siç e thash, edhe Zoti përmendet shumë edhe Zoti. Jo një njeriu specifik, le të themi, specifikisht ajo. Karrierës tim, s'pak jo. Të tjerëve. E kuptoj. Pas publikimit të këngës parë, një është i pyetja që më vjen natyrshëm, a ka filluar të dëgjohet më shumë gocat? Nuk do ta quaj gjuhën atje. Po si? Simpati. Simpati? Simpati. Ka filluar që të simpatizojnë më shumë gocat? Po. Po ti qa qëndrimin banë, kështu më të egrë, më të butë? Jo, po njësoj. Të ndonë ti respektosh gjitha në pak? Po. Për dhe sa më respektojnë muzikën, pëse edhe më si respektoj. E, sa formalisht, për është bërë diplomat fare në arem of this. Bravo, bravo, kështu është kur një... Në të mos i meti, ha? Jo, po nuk do të bërështë shumë si unë. Se, të pak të mos merë pjesën e... A, okej. E ke parti, e mba më bëndë karpër në atë datë që... E mba e bëndë. Lërë, mos e kujtojtë. Pushimit e verës, ku kemë nduar t'i kalloshe me kë... Kismet, se kam shumë punë për me bërë, është puna për para, mbra, po është verë aty, është verë, verë, pra... është albumi, më plakë, të nafë, do nga lëshë tjera me gjithë verës, më burë. Kemi shumë, po mjo... Do të shpërblej. Ne punë qefi e kemi fundi a farë, atë. Punë qefi është... Të premtoj që nga kënga tjetër do jeshtë shumë prezent në studio. Se për qudi, jo për qudi, për në fakt edhe mua më habiti, letemi që refrenin e këngës e ka punuar vetë. Edhe që është që në këngë dytë, që gjë që është shumë e rralë. Kënga është ende freskët, por më folë pak shpejt e shpejt për projektet e reja, mi thuaj ti, sepse unë i di. Oke, kemi një projekt që kemi bashkë. E nëzore këtë më qenë, po së të da foshë, pa mirë bërë. Po e bëjmë më taj, presim, oke. Dhe që kisme du të gjirojmë në Rome në Paris? Kisme të Zotit. Po? Kemi edhe për bullizmin. Bullizmin është i përfunduar. Ka një material shumë të mirë që fletë për bullizmin në shkollat, në gjimnazet shqiptare. Me gjitha të u mendoj që duke qenë dhe producente jo të ne ta kemi një hap në një moment të dytë pak të nga shtatori, sepse ajo është këngë edhe këshu si më erët. Po, me që si dhe ti da dhe mund, jam për të bërë dhe 7-8 këngë të tjera para që të kompletojët albumi. Është një rrugë gjatë shumë. Ndoshta, për të bëjë surprizë, ashtë që mund t'jeshtë në këngë magjike këtë vitë. Oj. Ta e këte e ke këshu si gjysë dhoro nga unë. Dhe ndoshta në 15 dhe 20 djetorë t'jenë trek me albumin të në parë. Shalo, Zotë. Enar, love you, falinderit. Me do shihemi jashtë studio, sigurisht. Love you, bro. Ne shkojmë në breaker i këthejmë i sërish të në Late Night Show. Late Night Show.